Përshëndetje për të gjithë, dashamia, shok, miq, familjar. Përshëndetje për krejt gurbeqartë, të cilët po shikoni këtë video. Sot gjindem në familjen e Përteshit, i cili i ndjeri i tyre djali Rushiti në moshën 37 vjeçare ndroi jetë. Dhe andaj kjo familje do të na rrëfen disa fjalë dhe diçka që të ka nevojë ndihmë, i kisha lutë gjithë krejt kush mundet, me sa ka mundësi, me çka mundet t'i ndihmojmë kësaj familje se me të vërtet ka nevojë shumë. Kjo është nana e të ndjerit e cila do të na rrëfen për historinë e tij. Loke, ti mund më na kallëzu pagës për djalin, qysh shër puna, vdekja se e papritur, po. Djali në premtën, në didhen, tash të dota i ku mojtë shumë men, për ka një të vesh më huqë që të në tenë. Ma shkurt me 20 o konë që shërti mdesë. Po, a o konë i 17, ja i 18, nuk e di ndidhen, ma ka rëk temperatura, o konë të punu të filoni Rizat Trulli Dragacinës. O ka pas bëgjë. Ja ka njët me punu, ka punu të eura një me temperatura. Ato e këmë bonë me njët pa ordju me kaldu, pik, u boja. Aj nuk i ka thonë, hajde, shëjtë e mjeki, unë e tyje, edhe leti ka tinjen e kozme në ato të në, këtërja jesh njëta jote. Edhe kjo kur ka thonë, një me bo ditë, të bëzë, ako të leo grune, ka po 2 mujnë spital. Ja ka moni që ne me qënë Prishtin me votë të delen. E se ja kanë votë të delen për atyjonin, ja ka pot me alo bëzë Rizat Trulli. O morë ka shku me 17-in, qërshur ka shku me punu dilën, për o donë 7 sabor, ka punu dhe një ditës, kur u bon një, e kanë shu të kote dhe kanë shu ka tingen në tukë. Ka thonë batiza, unë e t'i lojdi që ishte parë të shpjetit, nuk po më punën të kam temperaturë shumë. E o që e ka orë një bitikë dhe ja pat bletë që këtë tash për të miqinëtin, kur të njëtë me kaldu, e pat bletë për, dhe me thonë për 2 javë ja njëtë me punu të një të miqinëtin, ja pat bletë një bitikë, me qatë bitikë ka shku në Dragacinë. Po ka orë kënej, nuk ka mujtë mi grafë të bitikë dhe e ka shtymë, 4 km Dragacinë e ka me duhen. Aje ka shtymë atë bitikë, nuk ka mujtë mi grafë. Edhe bo ora një, hinji, po të qika erbove, qybe erbove, kun hinji mo, e kështë leo temperatura, akoma me ditë mund të më shtrinë. O që mi dhamë, oke, e kajtë të thënë, ta unë jam shumë kam, kur e matën temperaturën 39,4. E kështë patë në të janë 40 temperaturën, o që gruja e dha, oke, thënë e kështu e badjavë. Se hajde me që të mjeke, jo s'du, a lëmë këpër parë, a shka për di une, dhe me thomë ka lëmë, nuk dashti. Edhe mu e merë puna më thërri dhe kush një tarë, për të këthiat mu largu pitina, më thërri një qitë një tarë, qëva, o bjene më shkajtë të kitën për të jebë në unë të ka lëmë. O qëva shkova, kur e bon, ora 8, ka orë një gjallë lahin për teshti për në kafe gjidit, e kam gjallë kunatit, e ka pas nuk, ka të rëshit, që qëjtë e mjekit, se të ki punë të mjekit. Ja, me më ka lëmë, e gjithë për pare. Dhe me të nëmë, gjithë për po, shka të me thonë kuljetën, jak 25 tremë, ja ka gjithë kuljetë. Kërë bërë, dheti ka shku të betua 40 Gruja ka t'i Rahimin i ka thonë, Rahim, që të nëuna halat ka orë, o shumë këtë që shite, hajde me që, ka orë djali ozë, ka qunë në bëllonë, ja kanë dhonë një këtijë dhe e kështë në në kukra, unë i marë një 10, ku më për atje që më konë në atitarë, kur më shkovë shamo, kërkonë. Ku e më dhe ku qëtë në utër me qikë, ku ata në me qëtë, e ku prit, dhe i një dhejt, e kështë, po t'jana një që përnë, e kështë ndonë, ku prit e një dhejt e atë. Atë nuk më fërë kur qa me tonë, ti ka orë drejt ka shku një të ka të të. Edhe o qunë tonën, ka shku me monë, një gjipona, petë ka pa shku me monë, po tamë që të kosë mund, edhe të mund të kjellë për pora, ma herë pak, po, së mund të konë, po për me dekë që ashtu e ka rek një punë, ka 100 apartiment, ka hy 4 5 për me dekë që ashtu, o që shkoj. I mund, pat me veti shka shtu, djavli dhe pika një të këtime më për veti, e tonën nuk e lashme, së 2 javë nuk e lash me shku të mjeki, nuk e lash. Po të me thonë në punë, që të qajtë mi qinësi, o konë të punu të jemen shioki tani. Tonën, me 19-in, o që dhe me thonë
ka shku te mjeki jo, po ka shku një këtje ka marrë, se kom la me shku në punë. Se kom la me shku në punë, ta ski me shku të edhe kokra, edhe këtje të marrë me të 20, mua më kishë pasranu gjumi, a i shqu, e kom pa që ka dalë, ka për tjelë gruja me të 20, i ka thonë dhe marrë me bicikl, do me qatë bicikl që ka vjetë që, ko kam lidhë biciklën, ka dalë, ka jetë, ka shku mirë, kam të marrë të qashtur për në këtje të marrë, kokra, po për deke nuk o kam. E ka shku. Kur ka shku atje, që ku jemi në shio, këta që s'ka orë, ashtë më përgjithë, dhe jemi nuk fërë në po, e ka vazhdimi marë kunet, ose qenë një pa kom pasë e vlazninja këtë, ka vazhdimi tonë ku marë me këta pa cërë, ka orë me po e mini, ka vazhdimi marë kunet e mje dhe që tonë kam djorë lavë, të lavin tem, me tha, po merë në ju mu, më shtina bërë, ti kërkoj fole, të nëshme pas dek mu që të më vërën vetan, ose që atje në koridor, edhe kërë dek, ka dek ashtu ka dek. Ku mirë pa tonë, po nësh me mirë diku në dërë gjali mjerë, nësh diku në punë. Edhe aj, nuk ka me, po mu s'ka, mu përgjithë atë më të dhe të gjash nësh ati. E atë, shkoj atje në punë, pa du me thonë të miqin. Ku ka shku atje, ka thonë, që kuj e me në shijokë, me dë punë të, ka dorë në mas një shpije, me këqy me shtu një vënë betane, me shtu në rasta në gurë, me gurë ma të punu, ka thonë tjere shit, meri në që i kablat, në që i meshalitën, këtë kur të e mneja këtë dhe puna. S'ka punua dhe të emini. Kjo edhe kështë pa vetin që o keq, ka full djalli, 25 minuta ka punu, jam të kaldu pjallë të djalli, shkam ka thonë. Tha, unë i kom marrë kablat, i kom dritu, i kom nejtë, tha ta, halo nuk erën, tha mu ka ra dishka të rëndëseve mu, tha mu ka dëpë ka të shumë kom, tha dhe jam rëzu. Jam rëzu. Tha po, qysh ku më ra? Ku më ra? Tha ku mu bedit, unë nuk di që shemë. Unë nuk di që shemë rëzu, tha këtëja, ku më ra? Ta kun kanë mon, kanë që marishe, më dhanë një fëzdjan, edhe u këfila, merë mirë dhe dia, u që sa janë një e pizë vite, kisharë të në 5 sabar, të në kom veta hini në pradonant, hini i shnjosh, ta i shkon si 53 vjetë, në fastiteta në shënqire, dhe me thonë mush, pa të me thonë 53 vjetë, e shtinën ta e matën të teoriketa dhe me zentën e akon shpejt të dera. Unë të debu ka bot që kënë shpijë, që të fjallë të derë, për jallë të punët jam të kaldu tina, shërën këndë. Tha e morë në e afunë me gjentën të dera, a i të jetë e në kom veta, e njësën. Tha ku boni 25 minuta gjysture, tha në qësa ka një tani ditë që janë në pritë me shkum për shtim. Mu për mi ka dëna me të gjatë. A ku ka orë, kur ka puna jemini, asë më ka thonë muë që të ka rëzu djalli, asë më ka thonë muë që të ka dhjel djallin kumbi. Tha në unë tha e mua të fëzionin, tha dhe e në klina, tha vish kum vjell shumë, tha me në josh, tha shpëtët me thonë, me në josh, kum vjell shumë, tha në kumbi, si ajtë në kome lo, tha 2 ditë kumbi. Dhe me thonë në pas të më shku në dy, krejt, shka ka bu, tha, kur hi një djalli, që ka kam një pa martu nga njës për june, kesh me djallë drugën 8 mujë që kemë dur, tha e në unë e atë votit, tha për pas ka shenjët në fëzionit, i pas ka ta krit me në fëziona. Kur dolëm dula, me për dypit e për shkolla i stari, si dula i shbon. Po, astaj më kaldu në stitina, në të atina shepit që më rëzu, as që kom vjetë të mi thonë, hej, pa i këshnit një trash guma, mi thonë zëtin, ka darti më sikpi në nësë temë, ka dhe në nësë që më rëzu, ka dhe në nësë që kom vjellë, se erdun edhe vjellë e ka të me thonë, aja nuk o ka laj, ka dhe në nësë që më rëzu, aja më boni mu, ta të unë s'ka punu së temë. Tha, gjallit, ta të i zatërëdhi me temperaturë s'ka punu, ta kështë pas me temperaturë, ta edhe kuj puna të unë, ta s'ka punu, kom quja, kom vanë të tyrin, edhe i ki. Vështë du të dhe, kapi kamion. A i ka pas dy më tha muë, e ljuke. A e shtim këtë gjallë kamion, edhe e të qojna, ku të thutin, gjaku, Prizren, Prishtin, ku të ushti, te dakikin e fundit. A i ka pas dhimja pa mena ti dakikin e fundit, po mu ka bo pi, se nuk të morë mua takë për krau edhe djallë, me tonë ka vjellë që këtë djallë këm, edhe hetëm, e shkojna në Prizrena, në Gjakova, ku dusha, ku të ushti, shka bon që këtë djallë qurë, shka pa qurë duhet, në jekë edhe unë e pivetit më haken. A ju i qiki, po, hinjë, këmë edhe këmë thirë, një a i fshiakin, e kam nga, krejti kam 8 nipa nga tina të, në telefon, pardia këmë thirë, bëma jeminin këtu, dhe të më kërkën folje, dhe të më kërkën që të përgjigje, dhe të më jepë qysh ordu djole, a ka gjithë kërkën shpinet, a ka gjithë në krya, a ka gjithë ungja, e ka shkru dhërët me dekon, s'jam të akuzu ato, për jam të ka akuzu, se ka me akuzu, se më ka shkru djole, të me akuzu, pa aj, ka pasdi me më përgjigje. A jeni edhe ju me mu, që i ka taku ati ku ka orë me pa më hina bërë më lopën, ju të shkam ki mu, kësje të shkam ka që ka orë, kur sajtë që ndori ka me. Edhe djali, tha non, tha tha dishka on të më zonë rryma. Qysh, bebi on të zonë rryma,
Famone për tam është rinj. Ta të më darrim, ata diçka të më duk që atë më darë për thejt gishta të katën kam dhinë të mëllë. Unë e pitam nuk se vjerë dhe viti gërtomën, dhe ta pirë nëse pas ka vjerë, nuk se a qua ka mund të gërtomën, e se ka pjerë gërtën që shpijet tomëri, s'ko ku ta gjush, s'ko bëllorë. Nuk di që të thënë, une, djallit qatë që jetë ashtë i vje ka u që shtenë që konë krevet shtenë, unë e ka pusht, ma ka që zëtën i pjerë për hend për para. Unë zdonin pjani djallit, po nuk për shëftë ju në ti hiqë. Sa Allah i qashtu se, mos ma funë unë nga se shvjetin në këtë e vlatit në unë minaj për mi kuj. Unë e për një të fërë për i pjerë në karoa për hend, nuk të matë punë, të vlatit për bëjnë avështë të tenë. Ka hinë nuk të jatë me vetë, shka ki punë, më të jërë. Më të fitë të unë, a i vetë dy herë ka qështu, aj, nënë, shka kore, si ti, jam qupi ati veni, te që atëherë nuk jem qupi, ma ka nëzë të më qumë, ja kap duhet me kësyrë, avran dërë, avran këry, avran komë, vitë që të që jam në komë, ja kom po dhe që ka po, që të pa. Që rëzu, po unë, jemi në shiokën, këthej në 100 herë të dhjene këthej, pëse së më ka kaldu, që gjallit u ka rëzu, edhe gjallit ka vjellë këmbi, hajde këshërë këmbin, edhe ti hyp në kerë, hyp në këmbi, edhe unë me djallë, edhe dhe ta qujna, ka thu ti, ka me qu. Nëse pështën, e ke pasë kur gjithë mënë, e ka lënë 87 vjetë. Nëse pështën, unë për dalë hake, ty edhe këtina. Pa i që në t'i shkon, edhe prapë, akuzim, nuk më i mi bon, për që të fjallë, ka me arma mu përgjith, ju mja që të dhe me thonë, qështu e ki fjallën për nanës të shqizit, se ka thirë edhe për një për vetë. Ka thonë, bimna në bërë, se për tullë të taj, se për tullë të taj, se për tullë të taj. Se mua më kishë dek edhe në shpi, ishtë rëzun ka e mika, kishë dek, ishtë rëzun që të në Balkan, kishë dek. Unë e kërë mërë pa djallë, po nuk përdu më mërë të kush bërgjë. Që se për mëni ju pa më pasë për gjallë, te ka napi për dojilë, te ka napi vështi, te ka napi gjakur, te ka napi tanuti, pi ka mërë të gjinja, ka punë dima, kursa e ti ka mërë në punë. A unë shumë e vërtet, se jam të shni kur gjallë. A i ka pa 2 me orë, hitë me të më punë kur gjallë, vetëm më mongër. Me thonë, une jam prej studit gjalli jëtë. Edhe hiç më të një vështa kur gjohë, ka me të përshëndete, mund ka me në dorë gjallit, mu ka rëzun punë temë. A i sigurim s'ka pas taj. E që kjo puna pa sigurim, djemë të mi. Që kjo puna pa sigurim, se kur ki sigurim, e s'kesh pas qore pa, më pas gjithë që tamë të tonë. Pa e 2 jo, s'ka pas, të më ka punu gjithë. Bo, që më ka punu që. Bo, të tërë ka kërkosh me punu, grunë të mujnë në spital. Në për të dhja, i ka 10 njëla, që ta shëbi, që gruja shka një bjen, shka bjen në moment të bjen njëla. Një thuj tina për mu, o konë sa krejtë vëtë Amerika, se jem shtetë, kom pas ti që betan, e kom ru, ka mjetë 17 vjetë pa banë. Ka mjetë qika, kam martu në betërë, kam martu me 14 maj, 1 vjetë e gjyste, ka rritë qika, mi ka shkollu bërë me muaj. Ai që të ka punu kumës, për me mirishtë të qika, e ku martu, e ja falit dhe të djarin e qikën, e janë e qa shpije me 20 gusht, të jem konë katastrofun, të kom pasë, po hajtë kësha ati mja voni jetë më të lumë, hajtë ati kësha mja voni koraje, të këtë më hapë, më të përë që gjyna, ojë shpeta, me kohë babën kështë jetu, që në unë ashtë, që së njëm të redë, unë të a petë kena me që për shkollë. I ka marrë dhe një vastit të kjo, i ka marrë dhe njëta qef, ku i ka 2 mundit ka nejtë në orë të kone, nuk di ka parë mi vete, kanë shumë smu. Me 20 prill e kanë shumë, për 21 shkurtit ka nejtë, me 20 prill në spital, pa dollë kur. 3 javë ka patë një vetë, kështë pështën, kështë pa bërë një, këto e hiqet e ka një mushkin, e ka dishka një patë më lërë, një 15 ma nuk hiqet. Ta dhëtë me qunë shkollë. Duhet me qunë, Nazmi Kërgeti është tajtu. Nëse mund me bon operativ Nazmi Kërgeti, mjeki, pinistit kina me quna ka dhëtë të dhej. 2 të dhej ka dhe 10 njëla, s'jam të rejnë ku të Po po shien. Po po shien, s'kam shka rejnë. Unë për të me tonë të fjallë për teta. Inshallah dalin njerëz pa mirë, zemër mirë, se me të vërtet keni nevojë për mjete. Kam nevojë për mjek, se nustja inshallah ka shenin. Ty bez t'i këpa djallim ka shku, për me pështu nustja, është mirësie për me mirësi, të rritë qikën, rritë djallin, mjetë ka muhe, të edhe në kom mjetë, që një 35 vjera, 78 vjetë ka mjetë, po aja më ka mojtë mu, në kom mojtë, 6 vjetë ka rënu mas tani, kom rritë 7 jetimat që ku janë, jetimat rritën djemë të mi, edhe kanë jetën për pora, për nona, o nonë, për muhe mos ka jetë. Loka banua forti, se këmë në pas neve për kra, e kina më për kra dhe po. E për ma halë që shka kalu këtu, s'ka nevoj me mi ma mundu klerata, shka ne dzene një letër politik.
Policia. Ska det ty? A ka deklarat aty? Qysha t'ja që më hapë që për Po ja, më mirë është edhe këta me deklaru, në ta shojnë bota që në të na përkrajnë në bëla me mujtni një banesa të që kanë cëvarek, se mi u hek për këti rejtit se në vërtet janë si mbojtu me 29 duar që ky, me gjithë që tonë, jenë kom për 2 fjallë që atje. Qysh me tonë, jenë kom të mashtu rrugën këtë, ka punëtër në 10 punëtër ma ka shoh që ky që tu, edhe ati i ka shku dhe me ka dash me kofë sakiti, me shku me ahje kytë, më leti djali, unë në koja sejtit bëdhi ku më dru ato, mos du me dru, që du me lash pje me dët, edhe du me myti kanë, du me shku bëdhë, thonë mos të një dura i të jem konë një ku mikë, qyshe më të me shkym, hitën, më të me latë gjithë nënë pa djali, për më leti djali, e kam djali, 3 mu djali ka pas, unë e du, edhe i spati kam, janë të të qalit ata punëtër që në ka të shtu këtu, nësë janë tërme, shumë e vërtet, që ka shonë njën, a i shonën e ka pa pida, të më ka pa të dhe nëna dhe babë, ku metë nusë të areja, ku më ruë, ku më rritë, është nga bjetë që ka shkën, ty të kam shtyrën, ty jam të të rrugë. A kur të vëzë, a ko të punu të që tu, a ko të punu, pa i ko të kreata politit, kam shkap të njëme, që shka të jenë politit, finale, a kem duke të me një datën me 29 duar, a me 20 a me 29 duar. Që të dy data, 20 turi, ose 29 duhet, ama jepni që të që një kam politia, me këshu për familjen, për ushit për teshin që një kam probleme. 2 herë ka lamë, ja të një. Edhe kanë thonë dhe një herë, bashkë në brejte, ty të që të kam. I kanë thonë politia. Ti, më të ja keni të punë, unë jam interesu politia me gjithë të deklaratën. Shkaj ka bon, agem lugu, shkaj ka bon bashkëm lugu, shkaj ka bon hisni lugu, dhe më thonë kë. Dhe më thonë hisni lugu, shkaj ka bon. Është për tishit të agem lugi, shkaj ka bo bashkim lugi, shkaj ka bo hisni lugi, shkaj ka bo lejta lugi, bëmi deklarata, ta duhi qitë, këtu të detë më shtinë. Se si shkojnë me hataj në atë mena, të policia din, unë s'jam të shtinë, që kini me thonë të ishë shumë e sinqerë, ta ja, se din, të këta më të këshë pas mund, kur, a s'ke shqyrë në parë 3 vjetë, këna dash me shikët me, a 8 dëtori kam, 22 mjera ma kam pagu, vishë më shkelë për dhungën e qëtu. Edhe tani me në bakatë që vahim në kreditë, kam 1.800 euro, kam milion kreditë, në lo 3 vjetë, kam milion. Vetë me në i shpijen më të jetoj, ta më pas i qeni që për jetoj. Tash. Në ndërë sëri që jam për Zrenit, jam edhe doj edhe njëpë këtu, e në orat ndru me i kemi me Rametlijen. Ajo, leta din të shadë opinioni, për shumë po dhe ata shka e din. Po konë me një rrath, nuk mujas me spjegu. Me thonë, shekullin 21 me ndodhë këto gjona në jetu, ashtu unë nuk e di. Po mundësia, kushtet, e bojnë të vetën, shka që së bëjke kërqysh me lëshu venin e medal. Ato, 90% që pjallon, stres e ka mytë. 10% pjallon pak edhe mjekësijes. Se Rametlia në orë punës ka shku mirë, kom veta ka shku. Pa më vërsesh ka gjitha vaj ka shku pa vedijen në ambulant, Malishev. Nuk gudzon pacientin në atë gjendit që shka shkuaj, nuk gudzon më shumë në orë për shpi. Për deri sa pa e po që total o këfjell. Si tonë e dim shka më ka botë këtu. E ka mori infuzion e ecë në regull je për shpe. Kemi një tani fjollë që mjeku i kish pasun shoferit, këtë nuk ka jetë mo. I ka rojtë punë të në katëllaj. Këtë në regull, pëse shoferi mos me lejmru. Në ove të tjerë, nuk ka jetë. Doktor kanë deklaru që nuk e ka ga. Bile me lejmru dikonin. Jo vesh me mora me pruna varë me leon që du. Kush me apështu jetën, kush? Lejmrani thoni që nuk se ka lukën me ka morë, tani dekën e kom qitë për shpijet, unë me ka qukë të një atje, tani shajë Nuk e ka gatë kë, ape qojmë dika, a shka po bojmë, a tek po bojmë, mu informu familja e unë jam, se nuk është ajo zhjide vish për marrë për bina varë pelon. A i gjonë edhe të banë me qitë për patër për dhe, pa mje fjallë. A i ka deke ka shku, këthim roba më nuk ka për jetina, e kalon qëtë nonë, vesh me gru, qikën e vogël, djarin e vogël, për kroje, kush sa po punët, falemnires për të tonë, kush ka pos, mundësi, kanë i mu, kanë pru, na mujna me folë shka dush, mujna me thonë shka dush, zotin e kemi të shpitor për gjithë shka, falemnires për gjithë, falemnires edhe për juve shumë, që keni gjithë kohë, keni gjithë mundësi me bo mirë,
në këtë familje, se ke familje tash për s'dyti herë jetima të rrit. Se njëra e dojnë luft më mëtën, i rriti holla 6-7 jetima, fmit e vetë i rriti njerë, tash vejar puna dhe djallit mi arrit jetimat, Baran më nuk e di. Dikush mundet me marrë këtë ndryshe këtë sa, po ai që ka zamë, ai që ka shpirt, ka ndjenjë, ai e kupton çdo sen. Shkat mundet më ofru një mundësi minimum mirë, kon. Bilet po këtë me mujt me arrit me ek, piç një rrezit dikun. Një vend banim vogël sa të mundet dikush pak minimum, me ek piç shujt, me ofru pak nga të shkollës, pak nga të mjekëve. Sa e pak edhe puna e mjekve, sa në era me të lija sa konë gjallë, një faqe flak, një diçka gjojnë ke mënyrën, dike, moshkë, ndryshe. Të ti pa qënë në të ba? Tash ke shpi pa moshkull. Se në tina pa dateti. Tash ke shpi pa moshkull, pa prekroje, pa mbikëqyrje, fshirën e Zotit. Inshallah ti fjallë e rëzë të 100 vjetë, me për 8 muaj një javë. 8 muaj i vole, dhe kur të bohën. Ka di, na inshallah bohën me i pojnë në gëstërë, po unë zdi. Unë s'pet nuk nëtë mu, për inshallah në vetë nëtë, zëtë me ta. Kush ka mundësi, kush ka rahmet të Zotin, mirë i shkon, i falenderojmë të tonë, me mundësi, shkon çdo sen. Na si familjar, na rrezdin, sa po muj minimum, pinimojnë, po me Kosovë, të unë e dim, shka mujna me vërri me këtu. Unë jam ledhën tash vetëm për një fjallë të mirë. Se kërkush nuk ka dek, se ka dek nuk ka dek buri, për ku mojtë vjerën 7-8 vjetë dhe 7.000, dhe me thonë vetëm nëma kum reagu. Unë jam ledhën tash për një fjallë të mirë. Për një fjallë, fjalla mjaftën më njëra më thonë, më në jetën. E së qëtë që ka, si gjenë. E zëti ju shpërbleft juve, faleminderit shumë, e bon familjen, qysh dhe zëti vetë, lojnë dhe Allah, se s'ma keni pot me bërë, po keni ndje dhe imten, e keni dalë ime me muhe, ku se ka dalë ime me muhe, e shpërbleft ta. Tishta me të cekë dhe diçka se reja jote, shoqja e të ndjerit, ka një smundje, edhe ka nevoj për të holla, për mjete. Ka nevoj. Kisha bon lutje për gjithë njerëz, shpirt barë, gjithë njerëz ban njerëz, sa do pak me e di që gjendja në Kosovë është e rënë, e di që njerëz ka nevoj, po kush ka mundësi sa do bila mi ofru ndihmë se me të vërtet ka nevoj për të holla, ka do të me shku tash mu shëru në Shkop, në vendet tjera, ku t'ja caktojnë mjek, andaj duhet po gjithë holla, ju kisha bon lutje me mundësi. Me mundësi t'i nimojmë se familje ku janë shtë edhe djali, edhe vajzat e ndjerit, të cilët ta dy engjëj ka nevoj për përkahjen tonë, ka nevoj për t'i rrisin. Inshallah edhe Zoti e rrit qysh është mas mirë ti. Me më të ka manga. Me më në ka manga, me të kanë vim. Aja unë ta shtyra jeme, të në vjerën teme, e kum vëllë që kum pasur një pejtë që të në mitësia, në kum dorë me mojë të minjën, me ndërë pare të në, edhe aja ta shumë do të shtylla jeme. Edhe aja shtylla jeme, me më shtu aja shtylla jeme. Të në shkajtu plak, shkajtu votu, aja do të me rritë minjë, aja do të me mojtë muhe. Unë do të me mojtë ato, aja do të me mojtë muhe. Babës vetë kom të ashtë, në vetë kom, në dojve vetë kom të. Kjo do të me bërë për, inshallah, i der ideal që jetë me mojtë muhe. Unë rrugën e kam, për po ta shunojnë këtë nështë, për djali jam me pa dek unë, kërko si kishtë një mua, për të kishtë rritë të thmi që shtë me që të hollë me ka 5 tera, me ka 10 tera, për tashti, a i ka dek, e ka zonë, thë një derë dhëti, ljohi, ljohi, ta më shenë, e 100 i qeli, e shumë e vërtet, o kja fjallë. Unë kum letu kuran, kum minu Ramadan, një mundit, një derë ta më shenë, Allahi, për qërë të qelë, që më ka njën djali, më ka njën 2 qelë, ljohi, Allah, ka mund për 18 muaj me mirë të jetë, që më ka njën 2 qelë. I ka njën 2 qelë, që që për dhëtit në Allah. Që nga sot është hapër gjiro llogaria në bankën ekonomike, kush ka mundësi, janë 2 varianta edhe këta në Kosovë, edhe të gjithë bashkëdhëtarët, kush ka mundësi dhe sa ka mundësi t'i nimbojmë kësaj familje, se me të vërtet ka nevojë se e ka re nëse mund, do të gjithë t'i të bojmë disa mjete, po qëllimi kryesor është edhe kush ka mundësi që të
të mbledhen të gjithë forcat ta bëjmë një banesë dikon, se fëmija vacat nuk ka kush me qenë në shkollë. Shkolla afër 3 kilometra është larg, rrezik nga qend. Andaj kisha thonë gjithë sa të moj minimum të ofrojmë sa më afër qytetit dikon, nëse ka nevojë për një mjek, për një diçka, nuk ka kush ta ofroj, se nuk ka mashka përveç këtij djalit vogël i cili është 8 muaj, inshallah Zoti e rrit, nuk ka tjetër përkraje. Andaj bani pak zemërgjan, se e di që edhe jeta shumë e vështirë në Kosovë, ka nevojë njerëz për ndihmë, këtë janë punë nështë, ama këtë rast ta ndihmojmë me të vërtetë, se është rast shumë i rëndë, cili na ka prek gjellën në zemrën shpirtërore. Ndaj inshallah në nimo Zoti e bashkëdhëtarët ta bëjmë një shumë barash e t'i ofrojmë sa më afër qytetit. Inshallah duke ta ndihmojmë. Faleminderit, Allah ju shpërblet, Allah i di që ju shpërblet. Unë ju shpërblet në zemrën, sinqerisht Allah ju shpërblet. Faleminderit.